Valla, dhe një grua që i ka burin gjallë, ja këshirë fëmijët e burit, pak e vështirë është mi gjithë babë, fëmijëve të pas babën. Valla, këtu janë problemet. Edhe TikTok-u ja ka qitë ftyrat kredve. Ama të moralshmi të moralshëm rritë. Të ndeshmi të ndeshëm, si o gjallartë, si priftërinjët. Ama këto sendet kanë ekzistu, po tash janë manifestu. Për keq edhe për mirë, edhe për keq marim mend. Kur e shohin një femër me shami që zgërdhiet, fol fjalë pa lidhje, ha, i, fol me lajkatohet. Allahun Huxhurat thot, o ju gra, kur flisni me mashkujt, mos u lajkatoni, se ka zemrat smura. Ka nëj kujtë, dikujtë, gruja si ka kesh një avë ditë. Një avë ditë.